këngës dhe kisha dëshirë që ta sillja, sigurisht që gjithë jemi pjesë e kësaj historie, por për ta rikujtuar pse jo. Unë jam stërmbesa e Jakub Ferrit, në fakt... Ne Jakub Ferrin e njohim shumë përmes këngës. Që është sot e kësaj dite ndër këngët më të preferuara kahtë shkon. Dhe më thonë, hit vazhdon tjetë, i përjetëshëm kështu. E kam bërë dhe në stilin modern, por edhe stilin tradicional. Në fakt... I dikurshmi. Po. Ari Vladi na e ka sjellë. Po, Ari Vladi e ka sjellë për herë të parë, pastaj Djemtë e Detit, pastaj Eugen Bushpepa. Tu e këndon shumë mirë Egzon Pireci dhe ka edhe shumë këngëtar tjerë. Shumë bukur. Në çdo dasmë u gëzohem kur këndohet kënga e tij, është dhe një si himn. Në fakt edhe kur ka dhe ndeshje stadiumi, nga njerë këndohet dhe ky, sepse është tamam si himn. Në fakt, jo vetëm kënga është e dëgjuar për Jakub Ferrin, por në fakt, Jakub Ferri ka një histori të... Pra, përjardhja ime është nga Plava. Pra, të parte mi janë nga Plava, dhe Jakub Ferri, në fakt, ka dhënë jetën pas Kongresit të Berlinit, kur po krijohej prandarja nga Osmanët, krijimi i Malit Zi dhe i Serbis nga Kongresi Berlinit, në fakt ka qenë një betej balkanike në 1879 dhe 1880, pra 2 muaj, ka zgjat kjo betej, midis forcave sigurisht të shumë të numër, por dhe në armatime, ndërsa vilajetet që drejton të sërgjyshi im kanë qenë, përveç dëshirës, nuk kanë pas armatim të si kishin pala kundërshtare, por vetmohimi dhe besimi në vetë, 2 muaj, kjo ka qenë një ndër betejat, beteja e Nikëshiqit, që edhe aty Jakub Ferri pastaj filloi në dhjetor, mbaroi kjo betej 2 muaj, ku fituan me sukses, por i pa sukses shumë ishte krye legjendari. E njëjtë ishte edhe linja nga nëna. Sigurisht. Do e them dhe atë, por në fakt, Jakub Ferri ka lënë shumë fëmijë, por Hasan Ferri thonë që ka qenë shumë më trim se i ati, dhe në janar, kur ka vdekur Jakub Ferri, i ka dedikuar një xhami, ku është e shkruar aty akoma, që kjo xhami i dedikohet jo vetëm babës së tij, por... Ku ndodhet kjo xhami? Kjo ndodhet në Plavë. Në Plavë? Po. Ekziston akoma? Ekziston, biles është i gdhëndur. Ne shkojmë, biles mund vjen keq, sepse ka shumë pak vite, sepse ky hero legjendar, që ju i njihni nëpërmjet këngës, nuk ka pas as varr. Sigurisht që armisht për cilën luftoi kundër Mark Milanit apo një tjetër që nuk dua t'ja zë emrin në gojë, mendoj që luftoi, por humbi jetën e tij dhe prandaj familja nuk ka pas dhe varr ku ta qaj, sepse ky armik për cilën luftoi, fitoi në ato vende dhe e shtypi aq shumë popullin shqiptar në ato troje, sa që punoi aq bukur sa që i degradoi duke i mohuar dhe gjuhën, jo vetëm flamurin, por dhe gjuhën. Kështu që përpara pak vitesh, 5-6 vitesh është vënë në vend, pra eshtrat e tij po flejnë në rahat, përpara 5-6 vitesh, dhe aty në fakt akoma e kemi vënë varin me flamurin shqiptar, ndrohet, vehet flamuri